Santos me Tobin mundësi për Feronikelin, jo. Gabon tani Santos sërish në këmbë Tobin, gjuajtja afër portës. Afër portës së Malokut, Santos. Ndërtim shumë i mirë nga Greca, nga kroi majt. Çojm krosimi i tij, Greca mundësi e mirë, nuk ka rinë të godas. Edhe hoti Gabon. Rrezikon pak Maloku tani Santos ja vjedh të to mundësi e mirë. Feronikeli kalon avantazh 1-0. Ka realizuar mendur e motit çfar gabimi nga Maloku. Topin ja vodhi Santos. E pasti realizon. Mendur e moti 1-0 minuta 20. Feronikeli në avantazh. Çka bëri Faton Maloku? Pse ka shumë e vonoj? Ja. Ja mori Santos dhe me të parën. Mendur e moti dhe 1-0. Ishte para portë të zhvilluar si vjet, mundësi e mirë gjuajtje. Larg qëllimit Shabani. Mundësi shumë e mirë, minuta 42, Vucaj. Afër portës. Da Silva nuk ka offside, Da Silva mundësi e mirë nga kroj djallë, Da Silva futet në zonë gjuan, qëndrore. Rëzot Greca nuk ka foul, mundësi e mirë tani Da Silva. Qojmë Santos gjuan, qëndrore. Maloku edhe bon topin nga porta. Goditje shumë e mirë nga Santos. Goditja e parë në port në pjesën e dytë. Kërkon Shabani topin. Vardarovski. Vucaj tani ka ecur para. Çojm. Krose, mundësi e mirë, gol! Shënon Fazniu. Barazohet rezultati 1-1 minuta 53. Shini edhe njëherë këtë asistim fantastik. Ja. Lëvizje shumë, shumë e mire, Erjon Vucaj e gjenë komplet të lirë. Shene, me të majtën dhe as pak të vështirë të qoj topin në rjetë. Astrid Vazlio, nuk ka shumë alternativa për momentin. E gjenë një, aja është Namani, Shabani. Shabani kroson, mundësi e mirë, Kastrio Dreca gjuan, shtylla, 2-1! Kastrio Dreca realizon! Fantastik Dreca! E përsi për skuadrën nga Gjilani! Gjevdet Shabani asistoi në mënyrë perfekte. E para nuk i doli Dreces, por e dyta po. Nuk ja deshi me kokë, por po me këmbë. Shene edhe njëherë. Goditje e Regjës, dhe më pas tentimi i dytë me një volej, e qon topi në rjetë për avantaj të skuadrës Mysafire. Hoti nga kroj majtë, Gjuan Hoti, qëfar gjuajtje fantastike, godetë rjetën e jashtme të Malokut, jashtë zakonisht e mirë. Gjuajtja e Hotit, minuta e 74. Detyruen të akthejnë topin tek portieri Avdyli, futbolistët vendës, Milishkovic tani. Vardarovci, ka në krah planën. Kërkot Greca, mundësi e mirë tani, Greca veç vetë, goditje! Çfarë ndryrje mundësi edhe tjetër, Maloku! Çka ka bërë Greca? Fillimisht, Gërbeshi, ndërhyri mjaftë mirë, topi sërish në këmbët e Grecës. Çka ka bërë Greca? Reagim jo i mirë i ti, parë dhe Maloku, fantastika qenë. Ja dhe njerë momenti, shenë i si e blokoj. Sërish topi në këmbët e ti dhe qfa reagimi perfekt i Malokut. E përmirëson vetën për atë gabimin në golin e partë të Feronikelit.